Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Niseni ditën me një vezë, pastaj nuk do e besoni çfarë do ju ndodhë. Të nisësh ditën me një vezë të zier, mund të shkaktojë reduktimin e rrezikut nga prekja prej sëmundjeve kardiovaskulare. E këtë e konfirmuan mjekët në Kinë që kanë kryer një studim. Vezët janë një burim thelpsor i kolesterolit ushqyes, por përmbajnë proteina të cilësisë së lartë, si dhe përmbajnë substanca bioaktive si fosfolipidet dhe karotenoidet. Studimi ka analizuar veçanërisht personat të cilat hanin minimalisht një vezë në ditë. Sipas tij, ata të cilët kishin këtë frekuencë konsumimi të vezëve e minimizojnë rrezikun e goditjeve ishemike në tro me 26%. Për më tepër, është vënë re një ulje e rrezikut me 12% ndaj sëmundjeve kardiovaskulare për personat të cilët konsumojnë mesatarisht 5 vezë në javë ose më shumë.